Po, profesor Roy, kam përshtypjen, do doja opinionin tuaj pikërisht për këtë çështje disi më specifike, por që mbart një interes të jashtëzakonshëm publik. Për këtë ju siguroj. Unë kam një gjykim pak sa më ndryshë, unë nuk besoj që duhet jemi detyrimisht pesimist, për kundrezi unë jam optimist për të ardhmen e shqiptarëve në administratën Trump. Sigurisht që interesat e Serbisë janë shumë më afër administratës, Serbia ka marrë një vend kryesor në rolin që ka tani më si kandidat për bashkimin Evropian, dhe Evropa gjithmonë ka pasur afinitete të ngushta me Serbin. Mirë po, po të shohim nga ato çfarë ka propozuar administrata e parë Trump, propozimi i tyre ishte një propozim realist, jo perfekt për asnjë, por i cili në qoftë se do të kishte një bashkëveprim të faktorit shqiptar, do të mund të ishte kthyer në një zgjidhje e cila mund të bëhej e pranueshme, për sa kohë që përveç shkëmbimit të territoreve të kishte një shkëmbim popullësish, të kishte një zhdukje njëherë për gjithmonë të faktorit zajednic ose bashkësisë së komuniteteve serbe, dhe të çdo lloj mundësie nga serbët për të pasur një lloj legitimiteti brenda territorit të Kosovës. Të mos harrojmë se Serbia ka një politikë relativisht të qëndrueshme, e cila bazohet në parimin që sidomos pas humbjes së Kosovës, bazohet në parimin që edhe 100 vjet presim, por nuk e lëshojmë atë që kërkojmë. Dhe duke qenë që ky është parimi i tyre, çdo zgjidhje që i detyron, siç tha, kam përshtypjen njëri nga kolegët, ambasadori më duket, që i detyron që të ndërmarrin hapin e njohjes së pavarësisë së një shteti, do t'i vendoste në një pozitë të vështirë. Mirë po, unë mendoj që tani më situata nuk është më e njëjta, dhe prandaj dhe nuk jam dakord që situata për në shqiptarët është e mirë. Optimizmi im vjen nga fakti që interesat tona dhe interesat e Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithsesi përputhen, më pak se sa ndoshta 20 vite më parë, por kjo është tani të diskutojmë për atë çka nuk u bë dhe kush është fajtori, nuk besoj që është shumë produktive. Ku ishin, profesor Roy, këto pika të përbashkëta strategjike ndoshta të Shteteve të Bashkuara dhe të faktorit shqiptar, por të Kosovës më specifikisht, ju lutem? Po, shiko, nuk duhet shumë përpjekje për të parë që Kosova është pikë kyçe e fuqisë amerikane në Evropë dhe në Evropën jugdore. Ne kemi një bazë të madhe amerikane në Bond Steel, ne kemi bazat tjera të NATO-s në Shqipëri, së shpejti mund të kemi edhe një bazë detare në Shqipëri të NATO-s. Duke qenë që gjitha këto janë pjesë, u ndërtua rruga e kombit pikërisht për këtë arsye, për të pasur një mjet transportimi për trupat amerikane. Duke qenë që shqiptarët janë faktor kryesor i zgjidhjes, pas zgjidhjes së problemit, shqiptarët nuk mund të ketë paqe në Ballkan. Kjo duhet të jetë më së qartë për të gjithë, dhe unë besoj që Shteti Amerikan, jo vetëm kjo administratë, por Shteti Amerikan këtë e di. Ndaj, zgjidhja e çështjes shqiptare është në qendër të zgjidhjes së çështjeve më të gjera, duke qenë që ekziston edhe çështja e Bosnjës, ka edhe çështje të tjera, në Malzi gjithashtu ka probleme. Pra, çështja e marrëdhënieve me Rusinë dhe ndikimit në Ballkan varet së shumti edhe nga çështja shqiptare. Prandaj unë kam këtë optimizëm dhe këtu e shoh afërsinë e interesave tona me interesat e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Është aleati i vetëm që kemi pasur që na ka dhënë dorën dhe ka bërë më të mirën për shqiptarët. Sigurisht që në politikën ndërkombëtare nuk ka miq, ka vetëm interesa, por është më kollaj të kesh mik atë që ka interesat përbashkëta me ty, sesa atë që do që të shuohet nga faqja e vet.